Pri këngëtore, a e kështë e puth ma përpara era i strefin? Mhm. Apo Dafina Zeçirin? Nëse po, pse? Mendoj Dafinën. Por ke? Pse? Se është i qikë më maskullor. Unë jam heteroseksuale, më kupton, okay. Nuk është se jam homoseksuale. Sido që tjetë, prandaj thëmë basi Dafina se është i qikë shumë boyish në style. Okej. Okay.